njega prezidenti Atifete Jahjaga nëse do vizitoj Beogradin ose jo. Pak dit më parë, reagime të ashpra nga pala sërbe, prezidenti Nikolić dhe Aleksandar Vučić u shprehen ashpër kundër. Duke fajsuar një dron ose një flamur për një incident të tillë, një incident që solli lëndimin e futbolistëve shqiptar në fakt në terrenin e Blerë, një akt i pashembullt në ndeshjet e zhvilluara ose në ndeshjet organizuara nga Federata Evropiane ose Federatat Ndërkombëtare të Futbollit. Reperkusionet politike pas këtij zhvillimi, reagimet nuk kanë të ndalur. Do flasim edhe sot në studio në Infomagazines në këtë temë. Bëj kena bazi nga krajmi majtë, nga Lëvizja vetë vendosi, këna si t'ju kemë studio. Si është e ime, falim dhe vitë kushtë. Petrit Zogaj, nga krajmi djatë, analist politik, mirësejt dhe në studio në Infomagazines. Përshtes, kushtë. Para se t'nisim debatin, do flasim edhe, do indjekim edhe reagimet e fundi, që kanë alu, në fakt, ka qenë zëvënës kërë ministrin në dhe tyrë, ose lideri SLS-ës, zëvi Slobodan Petrovic, sot është deklaruar për herë të parë mbi këtë zhvillim. Në fakt ai nuk e ka fajsuar asë njërën, asë tjetërën palë, por ka deklaruar se politika ka ngallënyer mbi sportin, kur ka folur lidhën me këtë ndeshje. Në rezultat ndjekim edhe deklaratën e ministrit të jashtëm shqiptar, Ditmir Bushati, një ditë më parë të dhënë në kuvendin e Shqipërisë, për këtë ndeshje, ose si e ka cilësuar ai për të rikthyer përsëri në pjesën e debatit. Kishte një gjuhë për fat keq urrëtie ndaj Shqipërisë, parëgjikuse në rastin më të mirë dhe urrëtie në rastin më të keq. Me keqardhje kemi konstatuar dhe siç e kemi bërë me dije publikisht dhe në rrugë zyrtare që presim në radhë parë distancim të autoriteteve më të larta serbe për sa i përket gjitha akteve të provokimit dhe dhunës që kanë shoqëruar këtë ndeshje futbolli. Kemi tentuar dhe vazhdojmë të themi fort që duam të ndajmë sportin nga politika, çka është UEFA-s, është UEFA-s. Dhe mi jako zhao shto e politika opet pobedla sport, mislim da... Më vje keq që politika edhe njerë fitoj mbi sportin dhe për këtë pritet të ketë dënime. Shpresoj që kur mos të përstritet kjo, e pash që edhe Kosova pati incidente, por në duhet qetësia. Këto ishin deklaratat e Bushatit dhe Petrovic e do nisë me njerë me zotin Abazi e pritet një outcome të tillë në fakt kur po vlasim tek ndeshja Serbi-Shqipëri fillimisht. Është e vështirë, mendohet që do kishte patur një ndeshje të zhvilluar në kushte normale. Por para se të fokusohem te ndeshja, kisha shumë dëshirë që të bëja vetëm një shpjegim në formë mbase demantimi. Duke cituar, doja nisur me një shkrimtar anglez i cili thotë që çuditët me njerëzit, thotë, që mendojnë që sporti ndërton marrëdhënie të mira mes njerëzve. Ekziston kjo ideja që nëse njerëzit takohen... Këtë parim është, kanë qenë edhe deklaratat e kreut UEFA-s dhe FIFA-s në fakt, kur kanë komentuar incidentin e Beogradit, kanë thënë se sportit është dashur të bashkojë njerëzit dhe jo të largojë në fakt. Po, e kanë gabim. Se? E kanë gabim se kjo ide bazohet mbi një ide që nëse takohen njerëzit në fushën e futbollit, atëherë ata nuk do të takohen në fushë betejë. Mirë po, unë pajtohem me shumë figurat njëra historike si Orwell e të tjerë, cili thonë që sporti është asgjë tjetër përveç se një vazhdim i politikës me mjete të tjera. Dhe për ta ilustruar të kisha thjesht dalloja shumë pak në një shembull historik për të kthyer kontekstin e Kosovës. Në 1936, në Gjermaninë naziste të Hitlerit, mbahen lojat olimpike. Kjo është 18 vjet pas luftës parbotore që kishte shkaktuar Gjermania, dhe Gjermania me 95-kun e një shteti normal, me dëshirën në dukje për të krijuar marrëdhënie normale me shtetet tjera, i mbush mendin gjithë botës se është e gatshme të mbajë lojra, i mban dhe pjesëmarrja e kombeve në këto lojra ka qenë më e madhe se çdo lojë tjetër olimpike më herët. Normalisht jemi duke folur për Gjermani naziste, e cila nuk lejon pjesëmarrjen të hebrejve, të pakicave të tjera kombëtare brenda saj, dhe gjithë bota, edhe se pati një përpjekje për ta bojkotuar, në fund pranoi të marrin pjesë. Ne e dimë shumë mirë çfarë ndodhi shumë pak më vonë. 2-3 vjet më vonë Gjermania pushtoi Poloninë dhe më vonë shumë nëse bëjmë një krahasim me zhvillimin e tanishëm kur u ndesht Serbia
me Shqipërinë është dashur, Shqipëria që në këtë moment ta bojkotohet, fare mos luaj me Serbinë. Kjo do ishte një mundësi që nuk është e pazakontë. Çfarë ndodh në kontekstin tonë këtu në Kosovë, nëse kthehemi në kaluarën? Unë besoj që shqiptarët e Kosovës e kanë shumë të qartë çfarë ka ndodhur në historinë e tyre. Ata para 99-s kanë bazuar me serbët një pjesë të tyre, kanë bërë art me serbët, kanë luajtur futboll me serbët. Kanë bërë të gjitha ato gjëra që ndërkombëtarët na thonë që ne duhet i bëjmë për hir të multikulturalizmit. Dhe në fund fare, në 99-të dhe më herët, ne e dimë çfarë ndodhi. Pra ne e kuptojmë, vetëm të jemi naiv, të harrojmë historinë tonë. E kuptojmë shumë. Nuk ka qenë vepër e njerëzve, ka qenë vepër e sistemit. Duhet të shpjegoj që ne kemi shumë të qartë. Unë kam shumë të qartë dhe besoj plot aktivistët e vetëvendosjes dhe populli shqiptar përgjithësi ka shumë të qartë që jo të gjithë serbët janë një lloj. Ama ata serb që në stadium thërisnin vrit e therr shqiptarin derisa mos të ekzistojë. Ata serb brenda dhe jashtë stadiumit që thërisnin këtë janë një lloj dhe janë shumë dhe janë të përkrahur drejt për drejt nga politika zyrtare serbe, e cila as nuk i ka dënuar këto akte, as nuk ka thënë as gjë që mund ta normalizonte situatën. Problemi në këtë rast, edhe pse në dimensione më të vogla, është se kemi të bëjmë me një shtet me politika fashiste. Dhe Evropa nuk është e gatshme për një mjë arsye, pasë, që të merret me këtë fashizëm. Mbasi një arsye Evropës që nuk po merret me këtë fashizëm sot, dhe u merr me fashizmin dhe nazizmin e Hitlerit, është se ky fashizëm i shtetit serb sot nuk rëndon mbi evropianët, rëndon mbi shqiptarët. Prandaj na bie ne detyra që ta themi me zë të fortë që ta dëgjojnë të gjithë, të shikojnë ato që është dukshëm. Që kemi të bëjmë me politika fashiste shfarose që tregojnë që trashëgimtarët e Miloševićit, që janë sot në pushtet, nuk kanë ndryshuar. Dhe zoga si e morët ju në fakt incidentin e Beogradit, po e përmendë njerë rasti pa shembull, për arsye se ka patur momente tjera se ndeshje tjera kur janë sulmuar në publik, por jo të sulmuon lojtarët ose futbolistët në një, një gardë organizuar nga një thëmë organizatë shumë e fort, shumë prestigjioze, si që është UEFA të sulmuon lojtarët brenda terenit dhe më vonë edhe deklarimet e palës sërbe duke akuzuar shqiptarët në fakt ose duke u marrë me një flamur që çoi pesh një shtet tërë. Megjithëse jam shumë shikues i mirë i futbollit, ndoshta normalisht që këto ndeshje na aty vetëm futboll nuk pati. Gjithsesi, një farë lloj vëmendje për të parë, kam përshtypjen që është ndeshja e parë Shqipëri-Serbi në histori të lojëra, të organizimit lojëra. Jo, nuk është ndeshja e parë. Është ndesh në kuptimin jo se Jugosllavi, po me Serbinë po. Këto po e them. Do thotë kam parasysh që ka pas ndeshje me Jugosllavinë, do thotë në vitet 50-60, po jo me Serbinë. Pra, duke qenë ndeshja e parë mes këtyre dy shteteve në historinë e tyre më shumë se 100 vjeçare si shtet, dhe duke pas këtë backgroundin edhe do të thotë luftra ballkanike ose luftra së fundit vitit 98-99 me shqiptarët e Kosovës, me shqiptarët duke pas parasysh edhe luftën me shqiptarët e Luvinës Preshevës, pra sigurisht që ngjall pa diskutim që ngjall një lloj diskutimi politik në gjitha nivellet. Pra, kjo ndeshje nuk ishte ndeshje sportive, ndeshje futbolli, ku duhet të kualifikohet njëra ose tjetra, se është një luftë për të kualifikuar, për ishte ndeshje politike, edhe për atë faktin që nuk ka pasur media, që nuk është marrë në qëtë dimension, në fakt, komplet dimensioni ka qenë politik. Pra, duke marrë parasysh që është ndeshje e parë, edhe është historike, edhe është politike, edhe duke marrë parasysh backgroundin e shqiptarëve këtij, sigurisht që është parë, nështëta jo me vëmendje të duhur nga ana UEFA-s që këtë ndeshje ta luajë në territorin e Serbisë ose tjetër ta luajë në territorin e Shqipërisë, për shkaqe të sigurisë, siç dash që të ketë më shumë vëmendje dhe të shihet që është e pamundur të zhvillohet në një normalitet si ndeshje e tillë. Ndodhi si ndodhi, nuk ishte komentuar ndoshta kaq shumë. Kjo ndeshje nuk ishte komentuar nëse nuk do kishte një akt të tillë ose një incident. Është komentuar edhe përpara se mendoj. Po, qartë, është komentuar, ne kemi komentuar këtu gjatë gjithë ditëve edhe në studion e Info Magazinës, por nuk do komentohej, nuk do merrte për masa kaq të vënë nëse nuk do kishte incident të tillë. Ndodhen ato që ndodhen me lejimin e forcave të sigurisë stadionit, me lejimin e forcave speciale, lejimin e forcave të policisë,
brenda stadionit ndodhen ato që ndodhen. Pra, ne kemi parë në shumicën e ndeshjeve që futbollistët përplasen mes vete dhe kanë probleme mes vete. Mirë, por mes pakti pat futbollistët aty që u përplasen e shumë pat huligaj, do thotë, cilët edhe kanë madje me rregullore të UEFA-s e kanë të ndaluar që të futen nëpër stadionin, siç është rasti i Ivan Bogdanovic, që e ka të ndaluar për tërë jetën që të jetë pjesë e sajna. Pra është dështim i forcave të sigurisë së Serbisë, me një besojnë këtu pa qartë që prej momentit të himnit edhe gjatë tonë ndeshjes, edhe në momentin kur janë gjujtë edhe fishek zjarët edhe ato gjërat e forta në fush, patë dhe një farloj pëlqimi të një elite politike që qëndronte në ato gjamat lartë atje dhe shiste edhe një loj urrejti që po mbjellej në atë, ose po shpërfaqin në njërë më të mirë në atë stadion dhe e lejun edhe rrahjen si që ndodhi pra në njërë brutale, do të të njërës të huligaj, e lejun këtë rrahje. Pra, pikëspari është sigurimi i stadionit edhe vetë politika e qeverisë serbisë që lejon këtë gjë. I përmendëm edhe deklarimet para se të kalojmë tek zoti Abadi dhe hapim debati, çfarë në fakt çfarë ndryshon marrëdhënia shqiptare ose lut pas kësaj. Ne kemi parasysh që ekzistojnë paka shumë dy lloj liderësh ose popujsh. Një që i liderët i drejton një turm e njerëzve, ju thotë se këto politika duhet ndjekur, dhe një tjetër lider që unë besoj që e në vizionarë, cëllët nuk e ndjekin në fakt logikin e turmës. Në këtë rast, me Serbin të pakten degradat e prej presidentit Nikolić dhe tutje, panë që janë në logikin e turmës, dhe në fakt nuk kanë dalë asë njëherë nga logika jo turmës prej vitit 92 e këtej. Ndërku që dhe duhe që të pakten liderët, sukur rasti Ramës tash, do të që do të ketë një vizit edhe të konfirmuar tashme në Beograd, do duhet të largohen nga logjika e turmës, besojone, dhe të jep një mesazh i cili nuk është mesazh cilin në fakt më shumë ti po pret edhe vetë Beogradi, dhe më shumë ti po pret Beogradi për arsyen e vetme që dje, jo më larkë se dje, kishte një pamje që pam, do të thotë në ato stërvitet më shumë se një orë që pam, kishte një shpërfaqje tipike e një shteti i cili mësmiri don të tregon që orientimi i saj propërendimor nuk është orientim i deklaratave të saj propërendimor, nuk është orientim që ata duan. Në fakt duan një orientim i cili po i referohesh paradës ushtarake gjatë vizitës të presidentit Putin në vizitën e presidentit Putin dje do thotë në Beograd ku e gjithë krenaria e shtetit serb u shpërfaq aty dhe të dasht në tentu tash të përdoret dhe të keq përdoret kjo qasje. Beogradë zyrtare kanë përshtypjen në nërë, po kërkan që vizita Ramës të vjetë në diskutim dhe në fundit të qëtë në hije komplet vizitën e Putinit të ditës së djeshme në Beograd, duke thënë që shikoni se ne ishim pro disa marrëdhënieve të mira, mirë po është shteti shqiptar ai cili po heziton që të ketë një raport të tij. Këtu në këtë argument do të ndërprej dhe ja fjalën zotit Abazi, çfarë ndryshon në marrëdhëniet shqiptaro-serbe pas kësaj, pas këti incidenti dhe realisht tek debatit të përfshihesh tek debati i vizitës të zotit Rama të konfirmuar tani. A është dashur zotit Rama ta konfirmoj këtë vizit? Unë mendoj që reagimi që ka bërë shtetit shqiptar, Republikës Shqipërisë, pas të ndeshjes, dhe më sot ka qenë një reagim drejt dhe dinjitos, që imbron interesat e popullit shqiptar, ka shihin shtetit fashist si Serbia. Besoj që deklaratat që kanë shuar një nga një zyrtarët kryesor të shtetit serb, që nuk janë si kanë dënuar ato, po kanë lejuar që tashmë në Serbi 8 dyqane të vogla të digjen dhe shkatrohen me pronarë shqiptare. Në Podgoricë kemi sulmin e ambasadës së Republikës së Shqipërisë me gurë dy herë e demoluar. Kemi rrahjen e dy djemve të rinë në Bujanovc, së fundmi nga huliganët serbë, raportuar vetë nga mediat serbe. Dhe kemi politikën zyrtare serbe, cila hesht para kësaj dhune. Ma dhe jo vetëm hesht, po shkojnë dhe aty sa thot, shtetit shqiptar, thot, nuk do bëhet normal me shekuj. Një situatë të tjilë, e vetë me gjë që ka ndryshuar, besoj unë, është vetëdija brenda Republikës Shqipërisë.
Unë besoj se vetdia se nuk e kanë ditur kush është Serbia. Unë besoj që skuadra kombëtare jon na tregoi se së bashku mund të kemi një përfaqësim shumë dinjitos. Ajo skuadër është kombëtare me kuptimin e parë të fjalës. E përfshin nga e përbën nga shqiptar nga treva të ndryshme të Shqipërisë. Fatkeqësisht ekziston një ide bazë në çarqe të quajmë gjysmë urbane në Tiranë me radhë që Serbia mund të kenë ndryshuar, mbase edhe kjo ide e ndërtuar mbi një lloj propagande të shtetit serb, apo edhe mbështetur nga vetë BE-ja që nuk ka ndërmarrë sanksione, apo nuk është provencuar ende ndaj asaj që ka ndodhur. Dhe mendoj që është shumë mirë për kombin shqiptar që në Tiranë dhe në Republikë Shqipërisë fillon dhe rritet ndërgjegjësimi që kemi të bëjmë me një shtet që të hon ekzistencën. Kjo gjë mund ta ndihmojë të dy shteteve, pra shtetit të Republikës Shqipërisë të Kosovës, që në një të ardhme sa më të afërt ta koordinojnë politikën e tyre të jashtme kashi Serbisë. Edhe ja, nuk besoj që me një shtet fashist që është shtet zgjidhen nëpërmjet sportit dhe kërcimit me valle tradicionale. Mirë, a jeni pro vizitës të Ramës apo jeni kundër? Me kushtëzime. Vajtja e Ramës në Beograd nuk është kushtëzim. Vajtja e Ramës në Beograd është sikur lojrat olimpike të mbajtura në Gjermani naziste, ku shkohet për të normalizuar atë që Haptazi ka thënë që nga bëhorimat deri te mosdënimi, që është një shtet fashist që mohon ekzistencën dhe i rre shqiptarët sot mbujanot vetëm nga fakti që janë shqiptar. Edhe dua të them edhe një gjë ta theksoj. Të ndajmë fillimisht tek ky argumenti në fakt që është palosi Bojkini, lutem zoti zot. Ora, u tha që reagimi i shtetit shqiptar ka qenë i dur, mirë po nuk po vazhdon sot jetë i dur. Deklarata ministrisë jashtme djeshte e dur sigurisht. Deklarata që pash zyrtare në vetë fasën e tyre, mirë po nuk është reagimi i dur. I shtetit shqiptar ka shi mbrojtjes interesat shqiptarëve atje, si që janë demolimet dhe djegjet e lokaleve. Çdo është të vazhdohet reagimi që është sot, çdo është të vazhdohet tutje që pavarësisht që kemi një agjent të një kryeministri që do të duhet shkonte në Beograd, i çdo është që ministria jashtme madje të dërgonte dhe nota proteste nëpër gjitha mekanizmat ndërkombëtar duke dhënë fakte, argumente që është sulmuar ambasada në Maldzi, janë sulmuar pronat e shqiptarëve atje, shtetit shqiptar ka për obligim që t'i mbroj pakicat. Do të thotë fakti se zoti Rama do vizitoj Beogradin, ndoshta këtu do duhet ti thonte në Beograd. Sigurisht nuk do të pritur edhe 4-5 ditë derisa ndoshta serbët, huligajt serb të djegin dhe të rrahun shqiptar kudo që janë në Serbi ose në Malzi. Pra nuk është dashur me u prit vizita Ramës, më u thon në konferencë, do duhet mu rikonfirmuar edhe një herë gjatë vizitës atje, mirë po gjithsesi që është dashur me reagu tutje. Sa i përket vizitës së Ramës, unë besoj që nën hijen e konferencës së Berlinit edhe nën idenë që kancelara Merkel dhan një primat goxha të mirë Ramës, në fakt kryeministit Rama si lider pakosur i rajonal i Ballkanit, dhe vetë çësia Ramës në takimin me kryeministat rajonal përpara se të shkonte atje, do të thotë koordinimi i tyre, nuk guxon që të largohet kjo përgjegjësi rajonale e liderit Rama në këtë rast, dhe të anuloj një vizit edhe për kundër fakte që kemi dëgjuar deklarata që pazan të Nikolicit, prezidenti Nikolic, janë deklarata fashiste dhe janë të tila, pra edhe për kundër këti fakte, pra është problematike që një vizit e til e një kryeministi që ka një mbështetje. Ashtë në shtrim shkuarja e Ramës. Nuk e besaj. Kur vetë po i përmendi edhe deklarimet e Nikolicit dhe Vučićit. Po, nuk është në shtrim. Është mirë që ta zanë të pakten në një fotografi ku pa një agent që ka dalur në media. Në një konferencë për shtyp, do të duhet që të shihen dy flamurit, do të flamuri i shtetit serb dhe flamuri i shtetit shqiptar. Unë besoj që pikrisht në këtë konferencë, do të duhet të dy kryeministrat pakten me japë mesazhe të tjera
prej atyre mesazhet që kemi parë në ndeshjen e kaluar pranë mes këtyre dy. Dhe unë besoj që kjo nuk është nënshtrim, kjo nuk është nënshtrim që i bëhet, do të thotë që bëhet ndaj Serbisë. Është përkundrazi, është konfirmim që shteti shqiptar me gjithë ato deklarata fashiste të presidentit Nikolić, që besoj që do të vinë në heshtje ndoshta gjatë vizitës së Ramës, do të largohen nga kjo çështje që të mos shkojmë atje sepse kemi probleme. Nëse më lejon, vetëm doja të shpjegoj që unë nuk besoj që duhet ta shohim detyrimisht si nënshtrim apo jo nënshtrim. Unë besoj që një fjalë tjetër është normalizim. Vajtja e Ramës aty, sikur asgjë nuk ka ndodhur. Dhënia e dorës. E një kryeministri fashist që ka kërkuar falje, mos e numëroj të gjitha, nuk e njeh Kosovën në merat. Është normalizimi i Serbisë, normalizimi i fashizmit. Nëse Evropa është ndërtuar mbi idenë e luftës kundër fashizmit, nazifashizmit. Dhe sot, pas nuk e di sa dekadash, lejon që një shtet të ekzistojë në formën e tij të kulluar fashiste. Dhe po e them, po e lejon mbase nga që nuk po rrezikon atë direkt. Mund ta rrezikojë indirekt na fagjat, po direkt mbase ata nuk e shohin rrezik. Ama ky është rrezik për ne, për shqiptarët që jetojmë këtu. Vajtja e Ramës aty e bën të duket sikur shteti serb paska ndryshuar, pa ndryshuar as në deklarata. E jo në me veprime. Sigurisht që mund të shihet në këtë pikpamje. Unë besoj që deklaratat e Ramës nuk do të ndryshojnë nga ato deklaratat që janë dhënë nga Bostoni. Deklaratat e Ramës nuk do të ndryshojnë në Beograd, kanë fjalën, nga ato që kemi parë në deklaratën e misisë së jashtme. Pra i njëti qëndrim do të prezantohet edhe në Beograd. Do të thuhet çartazi media serbe, gjithë qytetarëve serbë se do të ketë me siguri mbulim të mirë, të paktën interesim të madh medial. Do të thuhet që ky është qëndrimi i shtetit shqiptar, ne jemi shtet, po flasim për një shtet shqiptar, nuk po flasim këtu për mandanet ndoshta edhe të komplikuara të Kosovës. Nëse janë këtu deklarata, nëse do të thuhet deklarata ministrisë jashtme të Shqipërisë në Beograd, unë besoj që është qartazi diferencim mes një shteti që ka pretendime raciste, fashiste, ndaj një shteti i cili të ardhmen e vetë dhe të rajonit nuk është duke u futur në këtë vubullën që shteti serb të ndonë pa. Shumë i qartë argumente, shumë i qartë, vetëm se, ju lutem, unë besoj që është rëndësishme në mos harojmë historinë tonë, mos jemi në mënyrë naive dhe karshi aktualitetit se pasaj në bedemi pat ardhme. Aktualisht ne e dim që shteti serb nuk ka ndryshuar. Historia e na ka treguar që këto deklarata të janë bërë shpesh herë brenda Jugosllavisë dhe nuk na kanë çuar në zgjidhje të konfliktit, në zgjidhje paqësore të konfliktit. Pa u kushtëzuar një shtet fashist. Historia dhe aktualiteti na tregon se ai nuk ndryshon. Kështu që unë besoj që mund të sillemi sikur s'po ndodh asgjë. Në mënyrë naive të ta lejoj të vazhdoj, ose mund të fillojmë të organizojmë shtetin serb, më falni, shtetin shqiptar dhe shtetin e Kosovës, të unifikimit, të një politike të jashme, që kushtëzon Serbin, dhe të regon se tashme kemi qartë që negociatet që Thaçi dhe Dačić kanë zhvilluar në Bruxelles, kanë dështuar, me idenë që janë normalizuar marrëdhëniet, është normalizuar fashizmi serb. Nuk do duhem pa sikur meç po shkojmë në Beograd dhe po meç po shkojmë zoti Rama në Beograd dhe po do të ketë një konferencë me zotin Vučić aty, një farë lloj dobësie shtetit edhe nënshtrim ose normalizim. Kërkush nuk po thotë se të paktën në shtetin shqiptar normalizimi i fashizmit i qasjes të një shteti, të një sistemi. Nuk e besoj që është normalizimi i fashizmit sepse i njëti kryeministër po takohet me cilin do lider evropian, do thotë ne sot kemi parë po ne sot kemi normalizuar. Ne sot kemi parë që në fillim të emisionit të tretë, fakti që ata e kanë takuar nuk e bën atë jo fashist. Nuk jo. Hitlerin e kanë takuar para se të niste lufta. Plan programe. Ose ka bërë më shumë apo më pak nazist. Me nëse është takuar me lider botëror. Nëse përjashtojmë faktin që Kosova është pjesë e përbërës e kushtetutës Serbisë, që është problem për ne, sigurisht është, jo nëse përjashtojmë si fakt,
Këtë e kemi pasur naive ndaj aktualiteteve. Nuk po dëgjon, nuk po dëgjon argumentin. Nëse pra shtojmë këtë fakt që është problematike për ne, nuk besoj që as në kushtetutë dhe as në program të partive politike edhe të vuçiqit ka doza të programeve fashiste dhe raciste. Pra, ta kemi të qartë që nuk është që në programet tyre politike promovohet kjo çështje, promovohet të fash ku ndjekin pas turmës, do thotë kur shohin se turma ka një çështje raciste ndaj shqiptarëve dhe këta egzaltojnë. Cili do të ishte benefiti, zoti Zobe? Benefiti nëse drama viziton atje. Duke thënë që e para do duhemi u pa me uditshëm qartë që ne duhet të forcojmë shtetin tonë pa diskutim. Ne duhet ta koordinojmë edhe politikën e jashtme gjithsesi, mirë po ne nuk duhet me u fut në. A besoni se zoti Rama do shpalos problemin e Kosovës, problemin e shqiptarëve të Preshevës, problemet gjitha të tjera që janë jashtë këtij territori të Republikës së Shqipërisë, problemet e shqiptarëve në Beograd, do jenë të pashmangshme diskutimet edhe për Kosovën. Besojmë, nëse do të kemi një konferencë për shtyp, do jenë pashmangshme pyetjet për gjithë territorin, do të thotë ku do të ketë shqiptar, pra është nëse iluzore të thuhet që meç ka qenë lideri Rama i rajonit të konferencës Berlinit, ka qenë në fakt edhe ka pas një takim edhe me kryeministrin e Kosovës. Pra, nuk është që kemi parë... Nëse kryeministri Rama e ka konfirmuar një vizitë, ende nuk është konfirmuar nëse prezidenti Atifete Yahya Aga ndonëse në form tjetër kjo vizitë. Është planifikuar se kjo ftesë që është bërë prezidentes Atifete Yahya Aga, pra prezidentes që është bërë ftesa në emën dhe natyrisht në titullin prezidente e Republikës Kosovës, një ftesë që kam patur mundësi të shohë edhe vetë personalisht, në fakt. Trilateral, organizata ku është pritur ose ku është paralajmëruar të marrin pjesë edhe liderët e tjerë, kryeministra përfshir këtu Vučić edhe kryeministrin Rama. A duhet shkojë prezidentja Atifete Yahya Aga atje? Është për të shqetësuar jashtëzakonisht shumë. Fakti që presidenca në Kosovë nuk ka lëshuar asnjë deklaratë ndaj dhunës që ka ushtruar, të them, shteti serb, duke me veprimet dhe mosveprimet e tij ndaj lojtarëve shqiptarë. Pas kryeministri i Kosovës hiq një pronunësim të detyruar nga një gazetar, nuk ka lëshuar asnjë deklaratë. Përveç lëvizjes së vendosjes që ka lëshuar deklaratën e saj, asnjë subjekt tjetër politik në Kosovë nuk është pronunësuar nga kësaj dhune. Unë nuk e kuptoj, nuk e kam hiq të qartë çfarë po ndodh këtu, përveç se duke e shpjeguar që tashmë pajtohen me mënyrën se sillet shteti serb ndaj shqiptarëve. Dhe kanë vendosur që kjo është si duket çfarë meriton ky popull. Prandaj mendoj që i takon ti popullit ti tregoj që e ka gabim. Pa diskutim që presidenti Yahya Aga njëherë duhet të shprehet për ato që ndodhi. Nuk duhet të mbyllë syt. Unë nuk e besoj që ajo është e verbuar. Unë e di që është i presidentë dal nga zarfi, por nuk mendoj që është deri në atë mas sa është edhe e verbuar. Pra duhet të shprehet qartazi çfarë mendon dhe cilës pozicionin e saj politik ka shi asaj që ndodhi. Ajo, të gjithë sultarët e tjerë të shtetit Kosovës, nuk e kuptoj si mund të shprehen për nuk e di për dhunën që mund ndodhi me 2000 km larg, që shumë mirë bëjnë që shprehen për dhunën Siri dhe nuk shprehen për ato që ndodhin në Beograd para 2-3 ditësh. Unë nuk e di si e justifikojnë spari vetes, edhe sidomos popullit Kosovës, që po vuan nga kjo mungesë totalit dinjitetit e politikave në Kosovë. Një thunë, kur nuk është deklaruar për një incident të tillë, ose për një zhvillim të tillë në Beograd, falë nuk do duhet të shkonte atje? Po ne do të ndihmojmë qëndrimin e saj. Ky popull ka drejtë di qëndrimin e presidentes vet. Edhe pse ka dalë nga zarfi për sërisë. Është drejta të dim çfarë mendon kjo presidente për dhunën që nuk ka reshtur, që po vazhdon dhe ndërkohë që ne kemi folur me raste që sapo përmendëm. Heshtje është përgjigjja atyre. Patjetër që kushtëzimi do ishte rruga, dhe jo vajta në Beograd, hajsh më pak vajta në Beograd, pa o deklaruar para prakisht se çfarë mendon. Në takone nuk po e dënon BE-ja ato që ndodhi. Maja Koçiançiç. Zëdhënësja e përfaqësuese të lartë BE-s. Edhe pas pyetjeve që i bëri gazetarja shqiptare. Nuk dënoi dhunën. Tha bashkëpunim rajonal. Më fal, bashkëpunim rajonal me një shtet fashist. Si mund të ketë bashkëpunim rajonal me një shtet fashist? Unë këtë nuk arrita kuptoj as nga BE-ja, as nga Thaçi që e përmend, as nga presidenta që hesht. Lutem zoti Zulli. Edhe presidentja ka paralajmëruar, më ndej,
një ftesë është dërguar në zyrë të presidentes, ende nuk ka vendosur. Në fakt, është vështirësuar pak a shumë. Kemi parë ftesën dhe agendën, cili do të ishte roli i presidentes në Beograd. Aja që farë kemi dëgjuar është që ekziston një grup evropian i komisionit trilateral, që do të organizojnë një konferencë tre ditore dhe në një prej saj, prej panelet saj, do tjetë edhe presidentja, ku nuk e dim nëse do të jenë si presidente e Kosovës, e Republikës Kosovës në Beograd. Si presidente e Republikës Kosovës në Beograd do të jetë me një panel të paktën, si është thënë nga mediat kryesisht, është do të jetë me një panel me kryeministin Vučić dhe eventualisht me kryeministin Rava. Unë e kam problem që të besoj që kryeministi Vučić të jetë në një panel dhe presidentja e Kosovës të jetë në një panel ku do të shkruhen presidenti i Republikës Kosovës ose simbolet e shtetit Kosovës. E kam problem ta besoj këtë edhe pse nuk është organizuar nga shteti serb. Mirë po, është problematike pse fakti se pse është organizuar në Beograd dhe pse kjo ftesë e cila vije sikur si anësore që don që thotë që shikoni se nuk është ftesë e Beogradit zyrtar, nuk do të ketë takime bilaterale me udhëhecit në Beograd atje, mirë po do të ketë një forum diskutimi për të ardhur në rajonin drejt BE-s. Kjo është pak a shumë fabula e gjithë kësaj ftese. Jo duke marrë parasysh këto zhvillimet e fundit, po duke marrë parasysh historinë tonë, do të thotë 15 vjeçare, është problematike që presidentja e vendit të merë përsipër një vizitë që do të ishte historike në kuptimin e komunikimin në shtetin institucional Kosovë-Serbi, në Serbi për nikosisht pa agendë shtetërore. Nuk do të ketë agendë shtetërore të presidentisë Jahjaga atje. Aja që for ishtë dasht të bëjë në këtë rast, me gjithë se edhe pse Komisioni Trilateral, dhe të grupi Europian, nuk është nëj organizacit, nëjse, ose nëj organizim që do të duhet pa tjetër të shkuat atje, mund të ketë kompromisit tjile që të dërgoj në një nga këshiltarët e mesaj, në një nga këshiltarët të zonë është ka njerëz aty plot, që të mund të... Nuk po vlasim për pjesëmarje e këshiltarës, po vlasim për pjesëmarje të prezidentës. Është problematike, thash që prezidentja Jahjaga në këtë... është problematike që ju jeni për jo, ti thuat jo. Unë besoj që vendimi do tjetë i saj, mirë po nuk do tjetë vendimi cili... Qëfar i këshet sugjeruar ju, shemo, si që shkët civilis? Unë nuk e kam parë ftesën, do shta, dhe nuk e di cila është agenda. Qëkur tisha, do të në rjedat e ftesës dhe të agendës të tashihjen, se cili është komunikimi i presidentës Jahjaga me zyrtarët sërbë, po flasë. Kornizat i nëzore, më zëti zoga, i kornizat i nëzore, nuk është vizit shtetërore, naturisht, Kosova nuk e një... Me gjithë se shtetërore ka konotacion të pa diskutushëm politik, që është... Po, edhe kjo është problematike. Mirë po, nëse do të më pysë në mu, në sigurisht që një fotografi në fakt në mes të presidentës Kosovës Jahjaga, me kryeministit të Shqipërisë Edi Rama dhe Vučić, do të doje në fakt në këtë kuptim në Beograd, ku presidentet Jahjaga deshen sërbet apo s'deshen, portretizohet presidentet Republikës Kosovës dhe njëhet si e til, rjedhimisht do të njëhej edhe në një farforme jo formale për mes një fotografie që shteti Kosovës ekziston dhe madje presidentja saj shteti Kosovës mund të ketë një takim. Ne nuk duham pësojmë, unë nuk kuptoj pëse nuk duham pësojmë nga historia dhe nga aktualiteti. Kanë vajtur 60 vjetë palestinezët në takime negociata me shtetin e Izraelit. E kanë takuar presidentët palestinezë presidentet Izraelit. 60 vjetë pëtrit. Dhe ja ku jemi, unë nuk po them që është rasti një loj, po të shpegoj që negociatat me një shtet i cili në rastin e Serbis nuk të një egzistencën, nuk qojnë gjukundi, na e kanë treguar historia që të pa kushtuzuar, pa i të një si teritor, si të mira, si punëtor që do të shfrytëzoj, pa tjetër e një ftreqën, i ka të qajtë ato shtetisër, sigurisht që na një për mënyrë se si mund të na shfrytëzoj, edhe si populatë,
siç ka e ka shfrytzuar gjatë ish Jugosllavisë, edhe si burime natyrore. Megjithatë, Serbia do të ketë obligim, meqë është një kandidat për BE-i, do të ketë disa obligime të kushtzuara. Kjo BE e cila nuk propozohet për Dunën, jo duke folur për këngën BE që ende është pronuar patjetësisht për Dunën, por është pronuar pak se një anë shumë se ose duke balancuar katër ditë skemë asnjë balancim. Jo, flas që BE-ja do të ketë të detyrueshëm ta diskutoj kapitullin 35 ku do të ketë. Po thot presidenti i Kosovës, po ja thot fashë këto se unë nuk e kam dëgjuar. Procesin e antarësimit të Serbisë në Bashkimin Evropian. Si mund të, e mendo, si mund të BE-ja? Pa kërkuar ne të parët, BE-ja të veprojë. Ne s'po kërkojmë të parët vet. Jo, është sigurisht që kjo mund të diskutohet sepse s'kanë reaguar mirë, por flas që Serbia do ta ketë pa diskutueshme çështjen e antarësimit të saj në BE. Është një pa diskutueshme që status i kandidatë që morën para Kosovës dhe para Shqipërisë. Po sigurisht që ne nuk kemi shtet ku as Shqipëria as Kosova janë shtetet që kanë plotësuar standarde dhe nuk është që plotësojnë standarde që kanë. Po çfarë Kosova që ka kaluar në një luftë, nga një luftë në një administrim ndërkombëtar. Tu BE-ja dhe Shtetet e Bashkuara kanë qenë forcat kryesore që kanë drejtuar shtetin e Kosovës. Dhe nëse na thuhet se kemi plotësuar standardet, unë besoj duhet ta kthejmë pakollën nga UNMIK-u, nga ULEKS-i, të cilat kanë fuqi ekzekutive mbi Kosovën. Se nuk mbeta deri në fund, do ta diskutoj kapitullin 35 ku Kosovën do të detyrohet ta njëjë në një formë edhe formalisht Serbia. Kështu që do ta njeh si shtet, si ekzistencë, si shtet, jo vetëm si mundësi e shfrytëzimit të territorit. Kjo dhe... është një ëndër naive, Patrik, më vjen shumë keq, se ne të dy njihemi, po më vjen shumë keq që duhet ta them që është një ëndër naive që një shtet fashist që po thot nuk të njohë ekzistencën, ka plotësuar si shtet e detyruar nga një Evropë që si ka vënë këtë kusht. Do të jetë detyruar. Mirë, këto ishin argumentet, zoti Zogaj. Zoti Abazi, faleminderit shumë që ishit pjesë e Info Magazinës. Faleminderit. Dhe faleminderit dhe juve që na ndoqët deri në këto momente, vazhdoni të qëndroni edhe më tutje në programin e Klan Kosovës. Aazhurohuni për informacionet më të reja në edicionin qendror të orës 20:00.